A jemi... Më mirë me full për shëndetin me ndorë të botuzve, se sot komentuzve. Edhe po thua është temi botuzve. Ata fort mirë janë, kjo pjesa rrugaqëris me vula, sot dubel rrugaq dolin pronart e medjave, një pjesë madhe pronarve të medjave, edhe 92% pronar të portaleve, dhe kur flasme për shkolla, asnjëherë nuk kemi bo debat, a kemi vërtet ne në Shqipëri e në Kosovë shkollat gazetaris? A kemi lëndë edukimet me fjallë, për shambull? Po, leajo, edukimin le, na nuk kemi japoneze, ke po 4 vjetë një Japoni nuk i dhonë fëmive nota, vetëm i edukojnë mënyrën se si mund sjellë në shoqëri, po mas pori, cilët profesor i dhonë lëndë bazike të gazetarisë, a kemi në redaksi të cilat investojnë dhe quajnë gazetar të specializum për raportimin e një ngjarje që ka të bëjë me vrasje, që ka të bëjë me procese gjyqësore. A mundet një gazetar i njëjtë me raportu si për vrasje, si për lindjen e fëmijëve, si për aksidentin komunikacion? Domthonë, u bën lambsh gazetaria. A ka Kosova kapacitet për 120 stacione televizive, për 240 radio, stacione radio dhe për 800 portale? Do më dhënë, ne na bom mahole portal, mahole radio, a kemi kapacitet? Nuk kemi. Kështu që, po e përthondaj, kur ne gazetarë që s'ka lidhje me onën profesionale që raportonë, kur një kryeredaktor e ban në renditje në lojmeve komplet në njërë të gabushme, do më thonë, në kinë thët, ka ndodhë një aksident në kinë, jën vrotet vetë. Ma lajmë për ban, me thonë, jën vrotet pula në kryshtë Komoranit, për ne si shqiptarë, se sot i me thonë Bangladesh një ndijë në kinë, ko aksident, po ta pështjel lojmin atje, thët një aksident i ronë, ose plot portale thot, do e shif zhvedon, e klikon vedon, nuk e fare vedon. Na jemi te për mirë qka i ka ndodhë këti veni, dhe kush e ka sakatos gazetarin, ata njerëz që kanë qenë kunder e ligjet ati nenit për shpifje që kanë thot, nuk duhet me qenë vej për penale, dhe atere qeveria thoqe me mikun tem shumë të doshtu në Hajreddin Kuqen, po që e kam kritiku gabimin ma fatal e ka bon, kur o tërhoq, edhe tha unë e abdorheqje e këtë nenën për shpifje, tha nuk e kategorizoj si vej për penon. Kriminalizimi shpifjes, sakt, për më gujtohet debati. Kësha dilema edhe atë bëhet tema. Mirë, po...